që farë parti këto kështë diskriminuse, ku me metë gjenerata jem? Ku me metë gjenerata jem? Me metë kikere këto osil me prit pensionin gjatë ditën e lume. Kesh më veve, thanë ja thanë, sënë hen parti të unë se je shumë e vjetër. Pa, kesh të parti jara mushë, thanë, sënë se je shumë e vjetër. Edhe në për dëka thanë i vjetër, e kërshkova në dëka thanë apo dënë me të bo kretor. Thash, ja, s'pë du, thash se marë partin që se gjendja, thash. Qëtë ne pak më pikat mira, tani unë e marë, po dhe lohi, po. Se fërë do të mirë ke, që shu lidhë ndë koincidenza, për shumë, 17 shkurti, 17 i pat Partia Demokratike. 13 shkurti, i pat 13 i pat Ledekeja, 13% i shka. Pa jo, pavarësia 13 ke, fa, a 2% i bjen mujë, 2% i bjen njës, pa sune ka kalu progun. Sune ka kalu progun, që sa jo në të ullu të gjinja në qatë prag me ka përtyje, po, si vjetë jala më rinjës, po gjetë, si vjetë vendosë i rinjës, që një mizë. Qa kanë hekpi që soj mizë, që ta me defa, pa, këshën e që shmi të të miza. Do të me shkru edhe një tube, ho, to kill dhe mizë. Qërë, ehe, ali videci, hecë që kjo e patë, se gjatë ditë në Tarahen, pi defit në qifteli, pi qiftelisë në mikrofon, jo të koldra, jo të telefonat aty që, u hek, bile, mi ju thonë dishka, dik, marak e kom i ro defit nërë. Desë krejt, shashtrisnë, se s'diti që ndo këtë shumë shtirë, taf, gjinja i bim pianos 36 ase i ko, kur gjo kërkojnë, e në une defit që në mësova mi ro, dy sene mi amoj, dish. A kom qef me pas një pasi palikur, a dhe kur nërvazohet dikush me mojt një në gjep, vesh me bua shtër shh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 
marrë këtu pak. Se erdhën kameramanat. Po ka bënë më më qenë komerë. 700 një hojë. Jo, hajtë, a pitë cigareja. A, 700 një hongës. Edhe kalëzoni kur të kryni pa usën. Hajtë, 700. Që mire, keni të pastrume, keni fshije, kam. Super e kam. A, ju dua fort, ju dua, shka jeni, shka jeni.